تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أجيث لفدية إتاكون وتم الله سبحانه وتعالى صلوات وسلامة شوفشين برتدرغوارين تي محمد صلى الله عليه وسلم برفاميليان تي شوكت تي si dhe për ata që e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Në vijim, vëllezër të dashur dhe motra të nderuara, ashtu edhe siç është bërë lajmërimi në kanalin e Mirath Shqip në Telegram, insha Allahu Teala do t'ja fillojmë me një mësim të ri javor në një lëndë të re ndryshe nga ajo e sirës. Insha Allahu Teala, ashtu edhe siç është e qartë nga emri i librit të cilin do ta mësojmë, Umdetul Fiqh, kuptohet që bëhet fjalë për një mësim në lëndën e fikhut. Gjegjësisht në fikhun e Imam Ahmed ibn Hanbal rahimahullah. Për para se t'ja fillojmë me librin Umdetul Fiqh të Ibn Qudames Allahu e mëshiroft, vlen të cekim disa parathonje, fillimisht në lidhje me fikhun. Më pas inshallah do të folim në lidhje me librin të cilin do të mësojmë, pasaj në lidhje me autorin, si dhe pasaj në lidhje me shpjeguesin. Pra, do të flasim rreth Sheikh Salih al-Fauzan, për para se t'ja fillojmë me librin. Sa i përket fikhut, lënda e fikhut, do të flasim inshallah në këto pika, do të flasim rreth definicionit gjuhësor dhe terminologjik, po ashtu do të flasim për burimet e fikhut, tematikën e fikhut, si dhe vlerën e ti. Bismillahi wa ala baraketillah. Definicioni gjuhësor dhe terminologjik i fikhut. Do me thonja gjuhësore në fikh, apo e fjales fikh, në gjuhën arabe, do të thot kuptim.
Pra kuptimi i fjalës fiqh në arabisht është fjala kuptim. Kjo është përmendur edhe në ajetin ku Allahu subhanahu wa ta'ala thot: Qalu ya Shu'aybu ma nafqahu kathiran mimma taqul. Ata than, ne o Shu'ayb nuk kuptojmë shumë nga ato që na thua ti. Ajeti Hud, në surja Hud, ajeti 91. Po ashtu, fjala fiqh përdoret edhe në një ajet tjetër, ku Allahu subhanahu wa ta'ala thot, Walakin la tafqahuna tasbihahum. Por ju, o njerës, nuk e kuptoni madhërimin që ja bëjnë ata Allahut. Suratul Isra, ajeti 44. Ky ishte definicioni gjuhësori fikhut. Ndërsa në aspektin terminologjik, fikhu do të thot shkencë që studion normat veprore të shëriatit, të nëzjerura prej argumenteve të veçanta. Pra, një argument i veçant, ku i dërguari Allahu sallallahu aleyhi e sellem e thot, wa tahurun ma uhu el hillu me i tetu, për ujin e detit, i dërguari Allahu sallallahu aleyhi e sellem thot, uji i ti është pastrues, dhe të vdekurat apo të ngordhurat e detit janë halal. Ky është një argument i veçant, dhe prej këti hadithi apo prej këti argumenti nxirret norma që i lejohet muslimanit, që i lejohet muslimanit të pastrohet me ujin e detit dhe po ashtu të ushqehet me të ngordhurat e ti. Kjo sa i përket definicionit gjuhësor dhe terminologjik apo istilahi si që njihet në arabisht. Sa i përket burimeve themelore të fikhut, kuptohet se burimi kryesor dhe burimi i par është Kur'ani i madhrishëm, Al-Kur'an Al-Kerim. Më pas suneti i të dërguarit të Allahu sallallahu aleyhi wasallam, pra hadithet, më pas prej burimeve themelore të fikhut është Al-Ijma, pra konsensusi. Dhe po ashtu, burimi i katërt i fikhut është el-qiyas, apo ndryshe si që njihet në Shqip, si analogia. Tema e fikhut. Fikhu në përgjithsi ndahet në katër loje. Apo të themi flet për katër tematika. E para është fikhul ibadat. Dhe ky fikh, ky loj flet për pastrimin, flet për namazin, agjerimin, haxhin, zakatin e kështu me radhë. E dyta, apo loji i dytë i fikhut është fikhul muamelat. Dhe ky loj ka të bëjë me shitblerjen, me qiran, ortakërin, e të tjera. Loji i tretë i fikhut është fikhul uqubat, apo fikhul hudud. Dhe këtu flitet për ndëshkimet, për krimet e ndryshme. Dhe loji i katërt, fikhul ankiha, apo fikhul munakahat, që ka të bëjë me normat e kurorëzimit, martesën, divorcin, e kështu me radhë. Sa i përket vlerës së fikhut, inshallah do të flasim për vlerën e ti të përgjithshme dhe po ashtu vlera e veçantë të fikhut. Sa i përket vlerës së përgjithshme të fikhut, dihet se mësimi i ti ashtu si kurse dituria shëriatike në përgjithsi ka vlerë madhështore. Të merret njeriu me dituri shëriatike është gjëja më e mirë me të cilën shfrytëzohet koha. Është gjëja më e mirë në të cilën kalohet jeta. Thot Allahu subhane, Yarfa'illahu alladhina amanu minkum,
وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. Allah subhanahu wa ta'ala thot, Allahu i lartëson ata që besuan prej jush, i lartëson në shkall të lart ata të cilëve u është dhën dituri. Pra kërkimi i dituris është lartësim në dunja dhe në ahiret. Po ashtu gjurmët e dituris ngelin dhe pas vdekjes e dietarve. Gjurmët e dietarve i gjejmë edhe sot, dhe pse ata ndoshta kanë vdekur qindra vite për para. Dhe për këtë, shembull më i mirë është edhe autori i librit të cilin do të mësojmë së bashku, Ibn Qudame el-Maqdisi, Allahu e më shiroft, i cili ka dhënë një mund madhështor sa i përket diturisë shëriatike, gjegjësisht fikhu i Imam Ahmed ibn Hanbel, Allahu subhanahu wa ta'ala i më shiroft. Sa i përket vlerës së veçantë të fikhut, ka thënë Abdurrahman ibn al-Jauzi, Allahu e më shiroft, argumenti më i madh për vlerën e diçkaje është shikimi tek fryti i saj. Dhe kush e shikon mirë frytin e fikhut, i bëhet e ditur sa i është dituria më e mirë. Kjo pasi që njohja e fikhut dhe veprimi si pasaj sjell përmirësimin e njerëzve dhe drejtimin e adhurimit dhe sjelljes. Me përmirësimin e robit, përmirësohet edhe shoqëria dhe si rezultat i kësaj vjen lumturia dhe jeta e qetë në dunja dhe arritja e kënaqësisë së Allahut në ahiret. Kjo sa i përket parathonjes fikhut. Së dyti tham që do të flasim rreth librit të cilin do të mësojmë së bashku. Rreth librit do të flasim në pikat në vijim, rreth emrit të librit dhe autorit, çasja e autorit në këtë libër, rëndësia e librit dhe shpjegimet që i kanë bërë dietarët këtij libri. Pra, flitet për librin Umdatul Fiqh fil Madhhab al-Hanbali. Umdatul Fiqh fil Madhhab al-Hanbali, apo njihet ndryshe edhe si vetëm Umdatul Fiqh, shtylla e fikhut, apo sikur al-Umda, shtylla. Është një libër në fiqh i shkurtuar, të cilin e ka shkruajt Al-Hafidh ibn Qudama al-Maqdisi, thumë al-Dimashqi, Allahu subhanahu wa ta'ala më shiroft. Është një libër në medhhebin e Imam Ahmedit, është një libër në medhhebin e Imam Ahmed ibn Hanbel, ku autori pra ibn Qudama përmend një mendim të cilin e sheh si mendimi i sakt në mesele. Dhe ky është një libër mjaft i përshtatshëm për fillestarët, pra për ata që duan të mësojnë fikhun dhe nuk kanë shumë njohuri rreth tij më përpara. Është shkalla e parë që mund të fillojë njeriu të mësoj fikhun. Çasja e autorit në këtë libër, siç tham, është një libër i shkruajt shkurtimisht në fikhun Hanbali, përdor autori fjalë mjaft të lehta, është mjaft i kuptueshëm dhe është mjaft i mirë dhe i dobishëm për fillestarët. Së treti, sa i përket rëndësisë së këtij libri, ky libër Umdatul Fiqh është njëri nga tre librat baza në medhhebin e Ahmed ibn Hanbel. Është libri Al-Umda, pra ky, Al-Muqni' dhe po ashtu Al-Kafi. Këto tre libra konsiderohen si libra bazë në fikhun Hanbali. Dhe Al-Umda pra është grada apo shkalla e parë.
është interesant se të tre këto libra janë shënuar apo janë shkruar nga i njëjti autor, dhe ajo është Ibn Qudame, Al-Hafidh Ibn Qudame, Allahu ma mëshiroft. Dhe i ka shkruajt pra në këtë mënyrë, Umdetul Fiqh ka shkruajt që të jetë për filestarët, pra në të autori përmend mendimin që mendon të sakt. Më pas El Mughni, i cili po ashtu është për filestar, mi po atë për ata të cilët kam paksa njohuri. Edhe në të mund të përmend disa her argumentin e mendimit, të cilën e ka përmendur. Më pas El Kefi, ky është një libër për ata të cilët janë zhytur paksa në diturin e fikhut, ku në të autori përmend argumentin, po ashtu edhe riwayetet tjera. Dhe më pas El Mughni, kjo është shkala e katërt, El Mughni, libër që po ashtu e ka shkruajt Ibn Qudame, Allahu e mëshiroft. Mirë po në të El Mughni fi sharh el khirati, mirë po në të autori përmend mendimet e të gjithë medhebeve me argumentet të cilat janë argumentu, dhe po ashtu mund të përmes shkaqet e ihtilafit. Dhe nga kjo s'ka dyshim, kuptohet se njeriu duhet, kur të filloj të kërkoj dituri, të filloj dhe të kërkoj ato shkall shkall, pra fillon nga më e lehta, duke u zhytur, derisa të arri në majën, pra në temën tonë, në librin El Mughni, të Ibn Qudames, Allahu më shiroft. Sa i përket shpjegimeve të këti libri, ka shumë shpjegime që i kanë bërë dietarët të hershme, po ashtu edhe në kohën tonë. Prej shpjegimeve është, prej shpjegimeve të hershme është El Idde, Sharhul Umde, apo El Udde, Sharhul Umde, të cilin e ka shkruajt apo e ka shpjeguar autori Behauddin Abdurrahman ibn Ibrahim al-Maqdisi, i cili ka vdekur në vitin 624 Hijri. Po ashtu prej shpjegimeve që i është bërë këti libri është Sharhul Umde nga autori Sheikhul Islam ibn Taymije, Allahu e mëshiroft, i cili ka vdekur në vitin 728 Hijri. Po ashtu Sharhul Umde nga Abdurrahman ibn Abdilhaq al-Qati'i al-Baghdadi, i cili ka vdekur në vitin 739. Po ashtu Sharhul Umde nga Alauddin Ali ibn Muhammad al-Baghdadi al-Dimashqi, i cili ka vdekur në vitin 900 Hijri. Po ashtu shpjegime të tjera të shumta. Prej shpjegimeve të tjera është edhe shpjegimi të cilin e ka bërë Sheikh Salih Al-Fauzan, Allahu e ruajt, të cilin edhe do të mësojmë së bashku. Së treti, insha Allah, do të flasim rreth autorit, pra rreth Ibn Qudames, Allahu më shiroft. Rreth autorit do të flasim në pikat në vijim. Do të flasim rreth emrit dhe nesebit të tij, rreth shujuhve të tij, nxënësve të tij, pozita e tij dhe lëvdatat e dietarëve për të, për librat e tij, si dhe në fund rreth vdekjes së tij, pra rreth vdekjes së Ibn Qudames, Allahu mëshiroft. Emri dhe nesebi i autorit. Ai është Muwaffiquddin Abdullah ibn Ahmed ibn Muhammad ibn Qudama ibn Miqdam ibn Nasr, Sheikhul Islam Abu Muhammad al-Maqdisi. Kjo është emri dhe nesebi i ti. Dhe thuhet që nesebi i Ibn Qudames lidhet apo shkon deri tek Omer ibn al-Khattab radiallahu anhu. Ka lindur në vitin
522 hijri, në muajin Shaban. Prej shujohëve të ti, natyrisht që shujohët e ti janë të shumët, pasi që është njëri prej dietarëve që ka udhëtuar tepër për të kërkuar dituri, mes Damaskut, Bagdadit dhe Mekkes. Prej shujohëve të ti, së pari do të përmendim baban e ti, edhe aja është Ahmed ibn Muhammed ibn Qudame, i cili ka ndëruar jetë në vitin 558 hijri. Po ashtu Ahmed ibn al-Muqarrab ibn al-Husayn al-Baghdadi al-Qirahi, Ebu Bekr, i cili ka ndëruar jetë në vitin 563. Po ashtu prej shujuhëve të ibn Qudame, sallallahu a mëshiroft është, Ahmed ibn Salih ibn Shafi' al-Jayli al-Baghdadi, apo ndryshe i njohur si Ebu al-Fadl, al-Hafidh, al-Faqih, al-Muhaddith, i cili ka ndëruar jetë në vitin 565. Po ashtu al-Mubarak ibn Ali, al-Baghdadi, al-Hambali, al-Muhaddith, al-Hafidh, imamu al-Hanabilati fil Haram, i cili ka ndëruar jetë në vitin 575. Po ashtu, prej shujuhëve të ibn Qudames, Allahu më shiroft është, Abdullah ibn Abdurrahman, ibn Ahmed, el-Sulami, el-Dimeshki, apo ndryshe i njohur si Ebu al-Maali, i cili ka ndërruar jetë në vitin 576 hijri. Dhe së fundmi, po ashtu dhe më i njohur i ndërta është, Abdurrahman ibn Ali, ibn Muhammed, ibn al-Gjauzi, al-Baghdadi, ndryshe i njohur si Ebu al-Faraj, i cili ka ndëruar jetë vitin 597 hijri, dhe shujuh të tjerë, mi pone do të mjaftohemi me përmendjen e këtyre dhe më të njohurve. Sa i përket nëzënsve të Ibn Qudames, Allahu më shiroft, prej më të njohurve ndërta është, Taqiyuddin Ahmed ibn Muhammad ibn Abd al-Ghani al-Maqdisi, njohur si Abu al-Abbas, Sheikhu al-Hanabilati fi asri, i cili ka ndërruar jetë në vitin 623 hijri. Po ashtu nga studentët e tij është Ahmed ibn Salama ibn Ahmed al-Najjar al-Harrani al-Hanbali, Ebu al-Abbas, i cili ka ndërruar jetë në vitin 626 hijri. Po ashtu nga studentët apo nga nxënësit e Ibn Qudames është Muhammed ibn Ibrahim ibn Abdil Wahid al-Maqdisi al-Hanbali, i njohur si Ibn al-Imad, i cili ka ndërruar jetë në vitin 676 hijri. Po ashtu Ismail al-Mardawi Ebu al-Fada, i cili ka ndërruar jetë në vitin 700. Po ashtu Shamsuddin Abdurrahman ibn Muhammad ibn Ahmed ibn Qudamata al-Maqdisi, i cili është po ashtu djali i vëllaut të tij, i cili ka ndërruar jetë në vitin 682 hijri. Këta ishën nga nxënësit e Ibn Qudames, Allahu i mëshiroft të gjithë. Sa i përket pozitës së Ibn Qudames dhe lëvdatave të cilat ja kanë bërë dietarët ati, ka thënë nxënësi i tij Ebu Shama, autori i librit El-Ba'ith ala inkari el-bid'a wal-hawadith, një libër mjaft i mirë dhe i rëndësishëm, ka thënë: "Kana imamen min a'immati al-muslimin." Ishte Ibn Qudame imam nga imamët e muslimanëve. Dhe kolos nga kolosët e fesë, në dituri dhe në vepër, i cili ka shkruajt mjaft libra të mirë në fiqh edhe në tema tjera, dhe po ashtu thotë që ka qenë apo ka pasur njohuri të shumta në kuptimin e haditheve dhe argumenteve.
Lëvdata që ja ka bërë Ibn Tejmije, Shejhul Islam Ebu l-Abbas Ibn Tejmije, Rahimahullah Ibn Kudames, ka thënë, lem jetë khuli shame ba'de l-Auza'i, efkahu min el-Muwaffiq. Nuk është futur në Sham pas Auza'it, njeri me më shumë fiqh se sa el-Muwaffiq, pra Ibn Kudame. Po ashtu ka thënë el-Sufdi, kana auhada zamana, i cili ka qenë, do me thënë, i vetmi në kohën e ti, i cili ka pasur një uri në shkencën e polemikave, trashëgimis, bazave të fikhut, gramatikës, matematikës, e të tjera. Pashtu ka thënë, Dhija el-Mahdisi, e kam dëgjuar Ebu Bekër Muhammed ibn al-Maali ibn Ghanime të thotë, nuk njoh një njeri i cili e ka arritur shkallën e ijtihadit në kohën tonë përveç se el-Muwaffiq. El-Muwaffiq. Po ashtu ka thënë el-Dhahabi, Allahu më shiroft, ishte dietari i Shamit në kohën e ti. Ka të sa i përket lëvdatave që ja kanë bërë dietarët Ibn Kudames, sa i përket librave të ti, s'ka dyshim që ka shkruat libra të shumët, ndërta El Mughni, Sharhu Masail El Khiraki, i cili është një libër mjafti dobishëm, prej ti do me thonë përfitojnë të gjithë ata që duan të bëjmë bahth në fiqh, pa marë parasysh me dhebit, po ashtu libri El Mughni, El Kafi, të cilët i përmendëm, po ashtu Mukhtasar Ilalul Hadith, po ashtu libri i yn, el umdetu fil fiqh, po ashtu nga librat Mukhtasarul Hidaya li Ebil Khattab, dhemmul muaswasin, Rawdatun Nadhir, o gjunnetul munadhir fi usulil fiqh, liber i cili mësohet në Gjamiatul Islamia dhe sot e kësaj dite në bazat e fikhut. Po ashtu nga librat dhemmul ta'wil, lumatul i'tiqad, Menasikul Hajj, e të tjerë, libra të shumët. Kanë të ruar jetë Allahu a më shiroft, ditën e shtunë në vitin 620 Hijri. Allahu subhanahu wa ta'ala a më shiroft. Sa i përket shpjeguesit të librit të Ibn Kudames, të librit Umdetul Fiqh, Sheikh Salih al-Fauzan, do të flasim në pikat në vijim, rreth emrit të ti, jeta dhe kërkimi dituris, veprat e ti, shujohët dhe librat. Sa i përket emrit, s'ka dyshim që është nga shujohët mjaftë njohur, ajo është Salih ibn Fauzan ibn Abdillah, min Ali Fauzan, nga kabilja ed-Dawasir. Ka lindur Allahu e ruajt në vitin 1354 Hijri, që i bie si pas kalendarit Gregorian, viti 1935. Baba i Sheikh Salih al-Fauzan ka vdekur kura ishte mjafti vogël. Për të është kujdesur familja ti, ka mësuar shkrimin dhe leximin tek imami i xhamis së lagjes, tek Hamud ibn Sulejman et Tellal, i cili më pas është bërë edhe gjykatës në atë vend, pra në Kasim. Ka kryer shkollën fillore dhe të mesme në Kasim, më pas është pranuar në Kulijetu Sharia në Riyadh, dhe ka diplomuar nga ky fakultet në vitin 1961, si pas kalendarit Gregorian. Pas diplomimit, shejhu është bërë mësues në El Mahed El Ilmi në Riyadh, më pas është bërë mësues në fakultetin e shëriatit në Riyadh, më pas në shkencat, apo në studimet e larta në fakultetin e Usuluddin, dhe më pas është bërë antari komisionit të përhershëm për fetva dhe hulumtime shkencore, po ashtu më pas është bërë antari komitetit të djetarve të mëdhenj.
Po ashtu shekhu vazhdon të jetë imam, khatib dhe mësues në xhamin e El-Emir Mut'ab ibn Abdulaziz al-Saud, dhe po ashtu merr pjesë në programin Nurun al-Darb në radio në shtetit saudian, ku përgjigjet rreth u përgjigjet pyetjeve të ndryshmeve dhe rreth temave të ndryshme. Në duart e shejhut kanë mësuar nxënës të shumtë, s'ka dyshim. Prej shujuhve të ti, apo të themi prej shujuhve më të njohur të shejh Salih al-Fauzan, janë semahatu shejh Abdulaziz ibn Baz, Allahumma shiraf, shejh bin Bazi, po ashtu e shejh Abdullah ibn Humeid, Allahumma shiraf, po ashtu e shejh Abdurrazak Afifi, dhe po ashtu e shejh Muhammed al-Amin al-Shankiti, Allahu i mëshiroft. Sa i përket librave të shejhut, s'ka dyshim që shejhu ka libra të shumët, prej tyre e të tëhkikat al-mardhije, fime bahithi al-fardhije, i cili është liber në trashëgimi dhe është tema e shejhut në magistraturë. Po ashtu është libër që mësohet sot e kësaj dite në Universitetin Islamik të Medinës, në Fakultetin e Shëriatit. Po ashtu nga librat e shejhut Ahkamul Adhime wa Said, dhe kjo është tema e shejhut në doktoratur. Po ashtu El-Irshad ila Sahih el-Itiqad, Sharhul Aqida el-Wasitije, El-Bayan, Fima Akhta Fihi Ba'dhul Kuttab, مجموع محاضرات رسائل نتامات اندريشمة الله ابفت ابفت كتا ليبرا ذا ابف شيخون دبيشن پر اسلام ذا مسلمانات روايت يزجاتيتا نبينديان اتي كاج ساي پركت پاراثونيا و پر پاراست يانيسي مليبرين پرا فولم پر Folëm për të fikhun në përgjithësi, për librin të cilin do të mësojmë, për autorin dhe po ashtu për shpjeguesin i cili e ka shpjeguar këtë libër, Sheikh Salih al-Fauzanin. Inshallah, fillojmë me librin. Thot autori, Allahu e mëshiroft, thot Ibn Qudama, babu ahkam il-miyah, kapitulli normat e ujrave. شيخ فوزاني ثوت بدأ بالمياه لأن أول الأركان العملية بعد الشهادتين الصلاة ثوت كفيلوار ما أويرات بسي چه شتولا وبرار أبار بس شهاداتت أشت نمازي والصلاة لا تصح إلا بطهارة ذا نمازي نوكشت ساك پروتسة ما پاسريم ما عبدس أبو ما غسل وَالطَّهَارَةُ لَا تَكُونُ إِلَّا بِالْمَا Dhe ky pasrim nuk bëhet përvecë me uj, au ma yakumu maqamahu inda adamihi wa huwa turab. Me uj, ose ma atë qka e zëvënson kur nuk gjendet uj, pra dheu kur mirët të jemmum. Po ashtu thot shejhu, وَكَذَلِكَ لِأَنَّ الْمِيَاهَ مِنْهَا مَا هُوَ طَاهِرُ وَمِنْهَا مَا هُوَ نَجِسُ ومنها ما هو طهور فليس كل المياه يصلح التطهر به باشتو پسی që prej ujrave ka loj i cili është uj i pastër باشتو ka loj i cili është uj i papastër dhe باشتو ka loj i cili është uj pastrues me të cilin pastrohet njeriu dhe jo çdo uj thot shejhu Sheikh Salih al-Fauzan është i mirë apo me të bëhet pastrimi. Dhe për këtë ka filluar Ibn Qudame me llojet e ujit, pra me atë lloj të cilin njeriu mund të pastrohet dhe me atë që ndalohet apo nuk ndodh pastrimi. Ibn Qudame Allahu mëshiroft ka thënë: "Khuliqa al-ma'u tahuran." Është krijuar uji pastrues. Pra lloji i parë i ujit pastrues. Thotë Sheikh Salih al-Fauzan, "El aslu anna al-ma'a tahur, khalaqahu Allahu tahuran."
Origjina e ujit është se është pastrues. E ka krijuar Allahu subhanahu wa ta'ala të til, pra pastrues, wa innama yattariu alayhi at-taghayyur ba'da dhalik. Mirë po ndryshimi nga pastrues në të pastër apo në të papastër ndodh më pas. Wa illa fa huwa fil asli fi asli khilqatihi tahur. Përndryshe ai në origjinën e krijimit të tij është pastrues. Allahu subhanahu wa ta'ala ka thënë: "Wa anzalna minas samai ma'an tahura." Dhe ne kemi zbritur prej qiellit ujë pastrues. Po ashtu subhanahu wa ta'ala ka thën, wa yunazzilu alaykum min as-samai ma'an li yutahhirakum bih. Dhe ai ju zbret juve ujë nga qielli që t'ju pastroj juve me të. Thot Sheikh Salih al-Fawzan, fat-tahuru huwa at-tahiru fi nafsihi al-mutahhiru li ghayrihi hadha ta'rifu. Më pas shekhu e përmend definicionin e ujit pastrues, pra e këti loji tham që ndahen ujrat në tre loje, pastrues, i pastër dhe i papastër. Definicioni i ujit, i lojit të ujit pastrues është, i cili është i pastër në vete dhe pastrues për të tjerët. I pastër në vete dhe pastrues për të tjerët. Ky është definicioni i këtij lloji. Yutahhiru min al-ahdathi wan-najasat. Pastron apo me të bëhet pastrimi dhe largohen fëllicira, thot Ibn Qudame. Me të bëhet pastrimi, pra nga papastërtit që mund t'i ndodhin trupit, nga urina, nga nevoja e madhe dhe nga çdo anulues i abdesit. Dhe po ashtu nga fëllicirat, pra me këtë uj, me këtë loj uj bëhet, apo largohet fëllicia dhe papastërtia, e cila mund të gjendet në një vend të pastër, në tesha, kudo qoftë, dhe e bën këtë pjesë apo këtë vend të papastër. Kjo pjesë më pas pastrohet me tahur, me uj pastrues. Ibn Qudame thot, وَلَا تَحْصُلُ الطَّهَارَةُ بِمَاعِنْ غَيْرَهُ. Dhe nuk ndodh pastrimi me diçka të longshme përveç se me ujin pastrues, përveç se me ujin tahur. Edhe më pas shejhu thot, nuk ndodh pra pastrimi edhe sikur të jetë ai lëng i pastër në vete, sikur vajrat, lëngjet e ndryshme që mund të përdoren për të pi. Përse? Pasi që Allahu e ka veçuar ujin për pastrim, thot, yunazzilu alaykum min as-samai ma'an tahura wa yunazzilu alaykum min as-samai ma'an li yutahhirakum bih. Dhe ju zbret juve ujë nga qieli që t'ju pastroj me të. Po ashtu subhanahu wa ta'ala ka thën, ja i hëllëdhina amanu, idha kumtum ila salati, faghsilu ujuhakum, wa ejdiakum ila l-marafiki, wa msahu bi ruusikum, wa arjulakum ila l-kabejn. O ju të cilat keni besuar, kur të qoheni për namaz, lani fytyrat e juaja, duart deri në bryla, merrni mes në kokat tuaja, e po ashtu lani këmbët tuaja deri tek zogu i këmbëve. Pra, lani ato, apo pastroni ato me ujë, thot Sheikh Fawzani. Ai i cili nuk gjen ujë, femen lem jegjit ilme, e u agjize, an isti'malihi, ja adilu i let të jemmum. A i cili nuk e gjen ujin, apo e ka të pamundur përdorimin e ujit, nga një sëmundje, apo ndo një shkak tjetër, atëher a i kalon tek të jemmumi, pasi që Allahu subhanahu wa ta'ala thot, فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ مِنْهُ.
Dhe nëse ju nuk gjeni ujë, atëherë merrni tejemum me dhe të pastër, fshini fytyrat tuaja dhe duart. Pra Allahu e ka veçuar ujin për pastrim. Dhe është këto që përmendim janë argument se nuk do të pastrimi nga papastërtit, apo po nuk do të pastrimi nga papastërtit me diçka tjetër, me ndonjë lëng tjetër përveç se me ujin. Më pas Ibn Qudame thot, fa idha balagha kullatayn, dhe nëse uji arrit dy kulle. Kulle është sasi matëse e ujit, apo ka qenë të themi në kohën e profetit sallallahu aleyhi osellem. Djetarët kanë ikhtilaf se sa mund të jetë ajo sot. Disa kanë thënë 230 litra pra fërsisht. Pra nëse uji është kaq, dy kulle, pra është uji shumët, felma ul këthir, si kur të themi lumejnët, bunaret, apo në një vend të mbledhur, la ju ne gjisuhu shej. Ky uj nuk bëhet i papastër nëse bije diçka, apo një pastërti në të. Përderi sa nuk ka ndryshuar ngjyra, shija, apo era. La ju ne gjisuhu shej, ma dame lem jetë gajjer launuhu, au ta'muhu, au riha. Du me thonë, këtë uj, nëse është uj i shumët, nuk edhe bjen në të papastërti, nuk bëhet kjo uj i shumët i papastër, përderi sa ti ndërrohet ngjyra, shija apo era. Ky ngel në origjinën në të cilën është krijuar, me të merret abdes, pasi që papastërtia që mund të bijë në këtë uj, përhapet dhe humbet në të. Mirë po nëse është uj më pak se dy kulle, apo të themi më pak se 230 litra, si pas këti mendimi, atëherë është më i pak se dy kulle, dhe nëse në të karon në gjese, karon pa pastërti, nëse e ka ndërruar njërën prej cilësive, për shembull ngjyrën, shijen, apo erën e ti, atëherë ky uj është i pa pastër me ijme, me konsensus të muslimanove, dhe nuk lejohet që njeriu të pastrohet me të, apo nuk lejohet përdorimi i ti. Mirë për nëse në një uj, më pak se dy kulle, bije diçka e papastërt, dhe nuk e ka ndryshuar ngjyrën e ti, shijen e ti, apo erën e ti. Është uj më pak se dy kulle, ka rënë në të papastërti, dhe nuk ka ndryshuar as njëra cilësi prej ti. A është kjo i pastër apo jo? Djetarët këtu kanë rënë në ikhtilaf. Thot që Fozan, kil, është thënë, innehu jetë në gjesu, vëllë ulem jetë gëjër. Ky u i pakt, logaritet dhe bëhet i pa pastërt, edhe si kur të mësë ndryshoj do njëra cilësi prej ti. Mendimi tjetër është, vëkil, innehu la jetë në gjesu, hëtta jetë gëjër këlkethir. Mendimi i dytë është, kanë thonë, uji i pakt është sikur uji i shumët. Nuk bëhet i papastër për derisa të ndryshoj dë njëra cilësi prej ti, të ndryshoj ngjyra, të ndryshoj era, apo shia. Mirë po Shekh Fozan është i mendimit të parë, edhe këto janë shumica e dietarve, që nëse bie një papastërti në një uj më pak se dy kulle, atëherë a i bëhet i papastër. Përse? Pasi që Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam ka thënë, idha belagha al-ma'u kulletejni, lem ju ne gjisuhu shej. Nëse uji arrin dy kulle, atë nuk e bën të papastër asgjë. Thotë Sheikh Fozan, kjo është hadithi, mirë për nën kuptimi hadithit është, se nëse është më pak se dy kulle, atëherë a i bëhet i papastër, pa marë parasysh a i ka ndryshuar ngjyra, era apo shija. Pra, shejhu thot më pas, idha kanë el ma'u
يبلغ 5 قرب فهو كثير. نسوي أرين بس كاتسك برا دو كل أتهر كيوش او إشومد نوك باهتي با باستر برفت سما دروشيمين دروشيمين ننجور دروشيمين نأر أبن دروشيمين نشية مير بنساوش ما باكس دو كل أتهر آي باهت إبا باستر من يهر إذا سيكور تموسكت دروشوار دنيارا بري تلسيبة تي مسا دوكت كوها كالوي دا كيو تيموشت إذا باكسا إجاد إن شاء الله دو دوهت أبا دو شبيغويم دو كريم نو مسيمين أرشم إن شاء الله برسوت ميافتوهمي مكاج ميافتوهمي ملوية تويت dhe me lehen Allahut vazhdojmë javën e ardhshme nga Kuelam. Subhanak Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ta'allam ala al-ulama, hatta ta'rif al-islam sahihan.